تمسك بحبل الله واتبع الهدى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تندروار vëllezër xhamatli. E falenderojmë Allahun subhanahu wa taala. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. I lutemi Allahut të na mbrojë nga të keqijat e vetes dhe veprave tona të liga. Këdo që Allahu dhul xhelal e udhëzon, askush nuk ka mundësi ta devijojë. Dhe këdo që Allahu dhul xhelal e devijon, askush nuk ka mundësi ta udhëzojë. Dëshmojmë dhe deklarojmë se Allahu është i vetmi që meriton të adhurohet. Gjithashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i vetmi i cili meriton të pasohet. Salavat dhe selamet ja dërgojmë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtarë, Allahu dhul xhelal i drejtohet profetit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Zoti yt krijon çfarë të dojë dhe përzgjedh. Pra Allahu i madhëruar krijon çfarë të dojë dhe zgjedh nga krijesat e tij këtë të dojë. Allahu subhanahu wa taala i krijoi njerëzit e ndër këta njerëz i zgjodhi pejgamberët e tij. E ndër pejgamberët e shumë që i dërgoi, Allahu subhanahu wa taala 25 prej tyre në Kur'an i përmendi. E nga këta 25, Allahu dhul xhelal 5 prej tyre i zgjodhi si ulul azm, apo pejgamberët e vendosur dhe të paepur. Po ashtu Allahu dhul xhelal i krijoi 12 muaj. Ndër këta muaj, 4 prej tyre i bëri muaj të shenjtë. Mirë po edhe muajt e tjerë dallojnë për nga vlera kundrejt muajve të tjerë të cilët i ka krijuar Allahu dhul xhelal. Andaj besimtari duhet i njohë këto përzgjedhje hyjnore në mënyrë që ibadetet të cilat i ka caktuar Allahu apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka vepruar, ti veproj edhe besimtari musliman. Ne edhe pak ditë do të hyjmë në muajin Shaban. Andaj këtë hutbë do t'ja kushtojmë muajit Shaban. Muaji Shaban është muaji i 8 sipas kalendarit hijri dhe është në mes të muajit Rajab dhe muajit Ramazan. Muaji Shaban është muaj i bekuar dhe në të pëlqejë të shpeshtohet agjërimi, nga se njerëzit e neglizhojnë një gjë të tillë. Usame ibn Zeidi, sahabiu i nderuar, thotë se ka pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë: "O i dërguari i Allahut, nuk të kam parë duke agjëruar në ndonjë muaj ashtu siç agjëron në muajin Shaban." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka dhënë këtë përgjigje: "Muaji Shaban është muaj në të cilin njerëzit tregohen ndaj të cilit njerëzit tregohen neglizhent apo gafila, nga se është në mes të muajit Rajab dhe Ramazan. Ky është një muaj në të cilin ngriten veprat tek Zoti i botëve, andaj un kam dëshirë që veprat e mia të ngriten tek Allahu duke qenë me agjërim." Agjërimin e muajit Shaban e bënte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, agjëronte shpesh dhe ditë të shumta. Thot Aisha radhiyallahu anha se kam parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke agjëruar një muaj të plot jashtë muajit Ramazan, dhe nuk kam pa duke agjëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një muaj më së shumti siç agjëronte në muajin Shaban. Atëherë pse vallë njerëzit tregojnë neglizhent dhe gafila, të pakujdesur, të shkujdesur ndaj këtij muaji? Kjo për faktin se para muajit Shaban ndodhet muaji Rajab, që është muaji i shenjtë dhe njerëzit janë të angazhuar sepse pëlqejë të agjërohet. Po ashtu pas muajit Shaban është muaji Ramazan. Andaj për këtë arsye njerëzit e neglizhojnë këtë muaj i cili ndodhet në mes këtyre dy muajve. A dini se cili adhurim është adhurimi më me vlerë? Është ai adhurim
në të cilin njerëzit në atë kohë tregon gafila. Për këtë arsye, ne si besimtar preferohet që ta agjërojmë këtë muaj, po ashtu të parët tanë të mirë e kanë pëlqy me fal namaz natë mes akşamit edhe yatsis kanë fal namaz për faktin se kanë thënë kjo është koha e neglizhencës. Po ashtu namazi natës në pjesën e tretë të natës ka vlerë më të madhe për faktin se njerëzit janë në gjumë dhe janë të shkujdesur ndaj përmendjes së Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu preferohet të përmendet Allahu në për tregje apo në për vende ku njerëzit janë gafila dhe nuk e përmendin Allahun subhanahu wa taala. Agjërimi i muajit Shaban është më i vlefshëm se sa agjërimi i muajve të shenjtë. A e dini pse? Për faktin se, siç e dim, namazet sunete ditore, të cilat i falim gjatë ditës, para dhe pas namazeve farz, siç janë të caktuara nga profeti sallallahu alaihi wasallam, kanë më shumë vlerë se sa namazet nafile të përgjithshme. Për këtë arsye, çdo agjërim që është afër Ramazanit, para dhe pas tij, ka më shumë vlerë se sa agjërimet e tjera, siç e kanë përmendur dietarët, Allahu i pasmëshiruar. Në këtë muaj të nderuar vëllezër, siç e thamë edhe më herët, ngriten veprat tona tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është muaj që ngriten veprat e Zotit i botëve dhe unë dëshiroj që të më ngriten veprat duke qenë me agjërim. Kështu ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam. Janë 3 lloje të ngritjeve të veprave. E kemi ngritjen ditore. Pra veprat tona ngriten dhe paraqiten para Allahut çdo ditë. Madje gjatë ditës 2 herë, brenda natës dhe brenda ditës. Për këtë arsye, njëri prej të parëve tanë, Dahaku, Allah pasmëshiruar, në fund të ditës thoshte, nuk e di se çfarë vepra më janë ngritur për tek Allahu. Kështu ka llogarit veten e tij. Nuk e di se çfarë vepra më janë ngritur tek Allahu, a veprat e mira apo veprat e këqija. Andaj secili prej nesh le ta llogarit veten çdo ditë, nëse don që me pas llogarinë më të lehtë nesër para Allahut subhanahu wa taala. Kjo ishte ngritja ditore. E kemi ngritjen javore. Veprat ngriten çdo javë dhe paraqiten para Allahut dhul xhelal. Edhe kjo ndodh ditën e hënë dhe ditën e ejte. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar ditën e hënë dhe ditën e ejte që veprat më ngrit duke qenë agjërueshëm. Ibrahim Nakhaiu, Allahu mëshiroft, ditën e ejte çante pranë gruas së tij dhe ajo çante pranë tij. Dhe thoshte, sot paraqiten veprat tona para Allahut. Nëse këta burra dhe ato gra të cilët janë shquar me adhurim, e kanë adhuruar Allahun subhanahu taala dhe kanë qenë larg mëkateve, kështu e kanë llogarit veten e tyre, atëherë vallë si duhet me llogarit ne në këtë kohë. Lloji i tretë është ngritja vjetore. Ngritja vjetore e cila bëhet në muajin Shaban. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, muaji Shaban është muaj ku në të ngriten veprat te Zoti i botëve. Andaj, për muslimanin është e pëlqyer që në kohët e ngritjes dhe paraqitjes së veprave tek Allahu dhul xhelal ti shtoj sa më shumë adhurimet. Gjatë ditës të shtoj adhurime, të largohet nga mëkatet se veprat i ngriten tek Allahu dhul xhelal. Gjatë javës të shtoj adhurime, të largohet mëkateve se veprat ngriten tek Allahu dhul xhelal. Po ashtu edhe gjatë muajit Shaban dhe muajve të tjerë të ketë kujdes ta kënaqë Allahu subhanahu taala dhe të veprojë vepra të cilat Allahu i do dhe është i kënaqur. Të nderuar besimtar, muaji Shaban është si një parahyrje dhe stërvitje për muajin Ramazan. Andaj preferohet që ta agjërojmë, të lexojmë Kur'an, që ta kalitim veten për agjërim dhe namaznate dhe lexim Kur'ani për muajin e bekuar të Ramazanit. I tillë duhet të jetë besimtari çdo herë, mirë po përderisa e kemi këtë mysafir i cili do të na vi muajin Ramazan, atëherë të stërvitemi në muajin Shaban që të adhurojmë Allahun dhul xhelal ashtu siç e meriton Allahu subhanahu wa taala. Abu Bekr Balkhiu, Allahu pasmëshiruar, ka thënë, muaji Rexhep është muaji i mbjelljes. Muaji Shaban është muaji i ujitjes së farës, ndërsa muaji Ramazan është muaji i korrjes. Ai që nuk mbjell në Rexhep
dhe nuk u jit në Shaban, si mendon që të korë në Ramazan. Qofse ne na kanë kalu mujt, e kalum, pa e shtu dozën e adhurimit, pa lexu Kur'an, pa fal namaznate, pa agjëru, atër pak prej nesh do ta shijoj kënaqësinë e muajit Ramazan, nga se duhet njeri me servit veten me adhurim. Për këtë arsye, të parët tanë të mirë i përkushtoheshin leximit të Kur'anit në muajin Shaban dhe kanë thënë muaji Shaban është muaji i lexuesve të Kur'anit. Gjithashtu do ta shfrytëzoj muajin Shaban për mi ndihmu të varfërve, jetimëve dhe të tjerëve që të kenë çka me hangër dhe çka me pi për muajin Ramazan, të jenë të fortë për me adhuru Allahun dhul xhelal. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allah në falenderojmë, salavatet dhe selamet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Të nderuar vëllezër, duhet t'ja kujtojmë njëri tjetrit dhe familjarëve tanë, nëse ndokush ka ditë të pa agjëruara të muajit Ramazan, atëherë të shpejtoj dhe ti agjëroj këtë ditë të pa agjëruara, përderisa ka mundësi ta bëjë një gjë të tillë. Nga se nuk lejohet të vënohet agjërimi i muajit Ramazan të kaluar derisa të vi, domethënë Ramazani tjetër. Gjithashtu duhet me di se nuk lejohet të festohet nata e mesme e Shabanit apo nata e Beratit, të cilën e festojnë njerëzit. As nuk ban të veçohet kjo natë me namaz apo dita e saj me agjërim e kështu me radhë. Gjithashtu, hadithi i cili transmetohet kur të plotësohet gjysma e muajit Shaban, mos agjëroni pas tij, pas asaj dite, ky hadith është i dobët, andaj muslimani lejohet me agjëru muajin Shaban atë ditë sa të dëshiroj. Mirë po, do të ketë kujdes që një ditë dhe 2 ditë para Ramazanit nuk duhet të agjëroj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, mos i paraprini Ramazanit me agjërim 1 ose 2 ditë para, përveç atij që ka qenë duke agjëruar agjërim vullnetar, për shembull e ka pas tradit me agjëru të hënën e tentën, atëherë ai le të agjëroj. Në muajin Shaban ka ndodhur disa ngjarje të rëndësishme, ndërto është bë obligim agjërimi i muajit Ramazan, po ashtu sipas një mendimi në muajin Shaban është ndryshuar edhe drejtimi i kiblës. Në këtë muaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është martuar me nënën e besimtarëve, Hafsën radhiyallahu anha, si dhe ndodhi betejë e Beni Mustalikut, po ashtu sipas dietarëve edhe betejë e Tebukut ka lidhje me muajin Shaban, si dhe ndodhi të tjera. Ne lutim Allahun dhul xhelal të na mundsoj ta shfrytëzojmë muajin Shaban, i cili është para përgatitje për muajin Ramazan. Lutim Allahun dhul xhelal të na jap jetë të arrijmë muajin Ramazan, ta agjërojmë me iman dhe me shpresë se Allahu dhul xhelal na fal mëkatet. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salah.